Shikues të nderuar, përshëndetje, mirëmbrëma për të gjithë juve që jeni duke na ndjekur në këto momente. Vijojmë me emisionin e radhës Fokus. Tema e emisionit është shqiptarët dhe zgjedhjet parlamentare në Maltezi dhe në rajon. Siç e dimë, përveç koronës, ky vit ishte edhe vit zgjedhor në shumë vende të rajonit, por edhe tani tek ne në Maltezi. Për të diskutuar në këtë temë kemi një mysafir të nderuar, të ftuar këtu në studio, është profesor doktor Martin Berishaj. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetë. Faleminderit që keni ardhur dhe për kundër se jeni në pushim, keni ndarë kohën që të jeni kështu në një vizitë pune të themi këtu në Ulqin në studion. Është kënaqësia ime pa dyshim që jam musafiri i emisionit tuaj edhe i televizionit tuaj të nderuar. Faleminderit. Unë për të gjithë teleshikuesit të cilët kanë dëshirë të dinë diçka më tepër për profesor doktor Martin Berishaj, do t'i lexoj disa fjali të shkurtra sepse po të doja t'i lexoja të gjitha, atëherë duhet shumë kohë gjatë dhe është një kënaqësi. Atëherë profesor doktor Martin Berishaj është politikolog, drejton Institutin për Studime Shqiptare Albanika në Ljubljan, profesor universitari marrëdhënieve ndërkombëtare dhe i diskurseve ideologjike. Fusha interesimit të tij është historia dhe emancipimi politik i shqiptarëve pas shekullit të 19 dhe 20, si dhe antropologjia politike. Ka botuar shumë libra dhe një numër të konsiderueshëm artikuj shkencor në revistët të njohura ndërkombëtare. Është bashkëpunëtor në projekte ndërkombëtare dhe ligjërues në shumë universitete prestigjioze në botë. Këto janë pra shkurtimisht disa fjali, sepse gjatë emisionit do të shpalosim edhe disa gjëra të tjera të cilat nuk i kemi theksuar tani. Zotri Berishaj, ju pas të gjitha këtyre fjalëve jeni një nxënës, sidomos që vlen të theksohet i diplomuar me 21 vjet. Dhe i cili keni pasur për temë të diplomës një temë shumë të rëndësishme dhe interesante që është lidhja e Prizrenit, për të cilën nëse nuk gaboj keni pasur edhe disa problematika gjyqësore apo jo. Po, të fillojmë ndoshta nga kjo. Ashtu. Domethënë un kom diplomuar në Ljubljanë në vitin 1984, në atë kohë kom qenë 21 vjeçar dhe kom punua mbase e kishim një profesor i cili na iniciononte që të punojmë për shqiptar sa më tepër. Mua ma ofrovë që të bëj temën mbi Shqipnin e etnike, mirë po, kur doli në si përfashe ajo temë, atër u interesuan pa mos profesorat universitetit të ndryshmë nga Sarajeva, erdi Milorad Ekmeqiq, të tjerë të cilet filluan me gjithë një shkas për të sulmuar në atë kohë Universitetin e Ljubljanë që lejonte një studim të tillë dhe mua i cili kisha marrë si bartë arsyes atë çështje. Ose edhe guxim. Në fakt, atëherë isha i ri dhe guximi mu dukte krejtësisht racional, normal, ndoshta obligim mu dukte më tepër se guxim. Dhe si pasoj, si rrjedhoj e kësaj, temën e diplomës më botuan si libër dhe keni parasysh kur një djali të ri i cili posa ka kryu studimet i botohet libri dhe nuk vënon shumë dhe dobri sa qosish më qetë në gjyq për shkak se moto i temës e diplomës ishte një citat i marrën nga një libër i tij që ishte në një indeks që quhej Stvardo i Moguće dhe aty përshkruhej se une, natyrisht, e kisha citua prej pikës në pikë dhe aj i ka dhënë vetit liriqe të, po ishte koha pastelë të nishit dhe nuk mund të aduronte që një shqiptar të ashtien ato në kontekstin e Shqipnisë etnike, apo të lidhjes Prizrenit, apo kështu më radhë, dhe natyrisht një avokat në Beograd kjo kruzh një sudë, më kanë një qita tërë, më kam projtë mua, unë kom qenë atëherë ushtarë dhe nuk kom marrë pjesën në ato seansa gjyqësore dhe e kem fitua landën gjyqësore. Pastaj diku me pas disa vitesh ai ka kërkuar që të më takoj dhe takohemi rastësisht i herë të një profesori imi edhe ai ka menuar gjatë gjithë kohës që unë jam pak më i moçi me kështu më radhë dhe i tha, kjo është të një Berishaj. Ai më këshyri e tha, ju
është dikush tjetër edhe, jo i tha, ky është, a ju keni shkruat, po i thaq, edhe mes tjerash, ty e fol me ta, tha, ju po e folni shumë bukur gjuhën sërbe. I thaq, as ju nuk e folni keq. Edhe, edhe ashtu. Taman, por që gjuhën Shqipe, nuk, me siguri nuk e din asnjë. Zotri Berishaj, ajo që është tani aktuale, të gjitha aktualeve dhe që kemi bërë edhe temët të emisionit të natës së sotme janë zgjedhjet parlamentare. Në pak si që theksova në fillim, kishim zgjedhje në për shumë vende. Do të fillojmë nga kjo që kemi tani këtu situatën. Ju keni pas rast të që të përcillni skenën politike këtu në Maltëzi me vitet e tëra. Mbase jetoni në Sloveni, nuk e di a e këmë thanë, jetoni dhe veproni në Sloveni, Sloveni, Kosovë, kjo është ai relacioni juaj, edhe pse jeni nga, nga Malësia, nga Tuzi. Por, si e shihni ju atë skenën aktuale politike në Maltëzi? Kemi, si që kemi partë tani që janë dërzuar listët, bëhet fjalë për nëntë subjekte politike. Si i konsideroni ju të gjitha këto çështjet apo lëvizjet politike pa hyrë në listë, në përgjithësi, të cilat funksionojnë? Natyrisht, çdo parti politike apo subjekt politik sigurisht e ka për qëllim artikulimin e interesave politike të aty në votuesve të cilët i votojnë. Këtu duhet shtuar edhe fakti se sa më tepër që thërmohet hapësina politike në përvotuës të kontroluëm, aqë ma mirë mund të kalojnë një parti që e quen vetin parti qytetare, duke thënë që pse të jep një partive shqiptare votat, kur keni ne i artikulojmë ato interesa. Në në parti politike shqiptare në 5% me 5% shqiptar, populat, është natyrisht numëri madhë. Nuk është puna ime sot të tregoj a kanë bërë mira, por jo, mirë po, duhet të them se çdo parti politike cila synon regjistrohet i në vetit liri për të kandidua, ajo e ka një qëllim. A ka qëllimin të mbështetur nga dikush tjetër apo jo, nuk e di, po, na po i lëmë anash ato, por do t'i marrim këto dy lista politike, lista koalicionet të cilet janë formuar këtu. Ligji zgjedhor në Maltëzi, për fat keq, është jashtëzakonisht i keq për çështjet shqiptare. I keq kur e bën krahasimin me të tjerët me ligjet zgjedhore për çështjen e pakicave të cilët janë ne jemi popullat autokton dhe nëse më lejohet unë do të shpjegoj se si është e rregulluar në për supozojmë, në rajon, apo në Evropën qendrore, apo... Ndonja model i cili mund të jetë më i përshtatshëm. Do marrë një shemull konkret, për shemull se si është pozicionimi i pakicave kombëtare në Sloveni. Në Sloveni janë pakica kombëtare italiane dhe jo hungareze, të cilët i kanë vendet e rezervuara. Do më thonë, pavarësisht prej atyre që dëshrojnë me ba 9, 10, 15, 25 parti politike, ata e kanë vendet e rezervuara politike, që është një refleks i një kushtetutet e cila u lejon pakicave, sepse pakica, çështja ndaj pakicave është çështje civilizuese. Ata të cilët duan pakicën me thërmua, ata duhet me civilizua vetin, mbase shumica është ajo që disi i dikton këto çështje. Nëse marrim një rast ma në jug të Slovenisë e kemi Kroacinë që tani 3 mandate deputetja shqiptare Ermina Leka i fiton votat e vetë. Atër parashtrohet një pyetje si është e mundur që një popull i cili gjatë lvizjeve nga vite 30, 40, 60, 80, 90 e pastaj të cilet nuk janë autokton, i kemi në arbreshet e zares, natyrisht edhe i kemi në Slavonin lindore, shqiptarët e cilët kanë kalua që nga viti 1700 nga Kelmendi në përmes peshterit e kanë ardhe dhe nikin si e kështu më radhë, mirë po autoktonizm atje nuk ka, dhe si është e mundur për shemull që një pakic kombëtare shqiptare në Kroaci i lejohet që të kenë artikulimin e interesave të veta me një deputet i cili, po cilin nuk
parlamenti as nuk mund të, të funksionalizojnë ashtu kundër vullnetit të tyre. Nuk po marrim na rastin e shteteve tjera, është rasti i në Tirolin e Jugut, në Itali, është janë rastet në Gjermani, në Hungari, është rasti në Rumuni, mirë po unë do të, mbasi që jemi në Ballkan, do të thëmë për një kushtetutë e cilë është jashtë zakonisht e avancuara, është kushtetutë e Republikës e Kosovës, që u lejon pakicave kombëtare i kanë vendet e rezervuara dhe pata nuk mund të formohet qeveri. Keni parasysh për shembull listën srpska. Do të thotë ata duhet të jenë të përfaqësuar jo vetëm në parlament, por edhe në qeveri. Definitivisht. Deri tani vetëm Albin Kurti i ka pas sukses që mos me bë koalicion me ta, mbasi që me kushtetutë e Kosovës u është dhënë mundësia aty në qytet në parlament, në qeveri, aty ne u është dhënë në nepnin një përfaqësues tuaj, mirë po koalicion me ta nuk është bë. Pra, kur i kemi 10 plus 7, 8, gati 20 vende të rezervuara, në një shtet i cili ka filluar që ti tregojnë hapat e parë demokratik dhe fatbarësisht mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të gjitha ata të cilët na kanë ndihmuar të bëhemi një shtet e ka avancuar çështjen e pakicave. Deshtes deshte, të pëlqyen apo nuk të pëlqyen, ata i kanë vendet e rezervuara dhe pata nuk mund të nuk kemi politikë bërje. Këtu fatkesisht ja kemi gojen plot, flitet për të drejta të shqiptarëve, që deri para 2-3 muaj, apo 4 muaj nuk kemi guxuar të vëmë flamurin shqiptar. Pra, një deputet shqiptar ka qenë aty, ai ka qenë në nënkryetari i parlamentit e Malit të Zi, i cili ka arrit më tepër të artikulojnë interesat e shqiptarëve, se sa gati 20 vitet e fundit që kanë artikuluar. Pra, në parlamentin Malazias nesër duhet të jenë njerëz të cilët e kanë vizionin e vetë, i kanë principet e veta, dhe natyrisht të tregojnë gjithë atyre që populli shqiptar në Malë të Zi është po aq shtetë formuar se sa janë Malazez dhe Sërbet apo tjerët. Për shembull, unë ko pas rast, unë nga Slovenia e përcjelli me shumë vëmendje lëvizje politike shqiptare, në përgjithësi e veçanti në Malë të Zi, e kom vure që çdo pyetje parlamentare që i është drejtua kryetari qeverisë apo ministrëve, është vendosë në gjuhën shqipe. Deri tash, ato kanë ekzistua ma te për sa për të ndigjua gjuha shqipe. Mirë po, këtu kemë pas për mbajtje të vendosje se të shumë të qartë të parimeve mbi cilat është ndërtuar ky shtet, pra e drejta në gjuhë, e drejta në shtetësi dhe e drejta në politikë bërje. Gjitha këto elemente në i kemë, në harrojmë pas janë 2 muaj shkur bëhen zgjedhjet, se qka u kemë thënë votuazve, mirë po votuazi nuk harron. Në i kemi sot 2 lista zgjedhore dhe pritet, teoretikisht mundën 3 deputet, teoretikisht mund të dalin 3 deputet. Personalisht mënoj që do të isha shumë i knaqën me këtë listë gjedhor i cili nuk është as pak afirmativ, me dalë 2 deputet, po deputet të mirë të cilët do të din të artikulojnë interesat e popullit shqiptar. Sepse janë krye në ecje shumë gjana, mirë po kanë mbetë shumë të tjera. Na flasim për të drejta politike, por harrojmë që drejtat kulturore i kemi lënë anash. Nëse e shihni për shembull Ulqinin, i cili është për pasmanimin se është qendra që graviton kultura shqiptare, por jo vetëm një qytet i cili vërteti duhet sipas gjitha karakteristikave e ka atë qytetarinë vet mbi gati 2000 vjet, nuk ka teatër. Nëse marrim parasysh edhe Kalan, po, e cila nuk ka vërtet teatër. Pra, në nuk kemë teatr shqiptar këtu, qoftë edhe alternativ jo. Pasaj e kemi malsin e madhe, nuk ka teatr. Mund të thonë dikush, paj në teatr nuk kemë kuadra. Kemë kuadra. Ne kemë kuadra tonë të cilët i kanë krye ato studime, nuk është dhënë mundësia
të punojnë, unë po e përmes një prej tyre, Idris Gjoka, i cili gjendet sot në New York, si pasojë asaj që nuk ka pas mundësi të tregojnë dijen e vetë të bollshme të cilën e ka. Unë e mora këtë element për ta treguar se sa më rëndësi. Po patjetër, edhe në Ulqin në mungesë të asaj bëjnë organizime alternative, por që janë vetë organizime më shumë të themi. Me dëshirë, sepse... Mua më intereson institucioni, sepse pa institucion nuk ka veprim. Në mund, do më thënë, në mund të shkojmë në një rrugë sa dush, mirë po nëse nuk i kemë në formë institucionale. Ne kemë qendrën kulturës në Tuzë, e cila është ndërtesë, është godinë, ajo nuk ka institucion, aty më bëhet gjithë çka, do më thënë. Ekzistojnë gjitha elementet kulturore, politike, që sillen aty, mirë po aty një platformë e caktuar duhet të dalin. Pra, nëse krahas zhvillimeve politike, duhet të jenë edhe identiteti kombëtar që do të mbahet edhe me kulturë, jo edhe po plus me kulturë, kurse politika ta përcjellin ato. Ndoshta e zgjata pak, po këto natë parti politike të cilët janë në një numër kaq të vogël popullate, është edhe jo faj i mospjekjes tonë, por dëshirë e një pushtetit qëndror për ta kanalizua votën, sepse në fund të funit, është ajo ideja, ka pa thonë Miroslav Krleža, se Balkani nuk është çështje gjeografike, ajo çështje e frymës. Do më thonë, dhe këtu në zgjidhje nuk funksionalizon teoria e daljunit, po e numërumit të votës. Pra gati-gati është më e rëndësishme ai që i numëron votat se ai që i del me votua. Unë natyrisht duhet besoj se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të dinë edhe partijit politike dhe koalicionet tona do t'jenë shumë të vëmendshëm në vendvotimet, po edhe në qendrat e numërimit. Këtu duhet t'jemi shumë të kujdesshëm, sepse në nuk jemi ty garua për dy kombe shqiptare mrena 5%, jemi për shqiptar, natyrisht dikush i ka interesat tjera, unë do t'i ndoja, kështu ndoshta interesat e cilet pa kusht shkojnë në përqafim të një pushtetit dhe interesat të cilat i kanë disa parime, liste që ka parime, e cila din, supozojmë, që do din me i artikulua interesat e gjitha tyre. Pra, unë shqiptarët e në Malizi nuk do t'i dajsha në dy lista, ata janë shqiptarët e cilat do t'dalin edhe shpresoj që do t'dalin të gjitha në votime, atë ditë sepse dalja në votime o shumë më rëndësi për popullin shqiptarë, jo vetëm këtu, po gjithku, sepse e tregon edhe pjekurin politike të popullit, nuk është ajo, sepse këtu shpesh kanë me thënë, jo more do t'ja japim Gjukanovićit votën, ose do t'ja nap direkt Gjukanovićit, pse mja dhënë Martinit për mja dhënë Gjukanovićit. Qëllimi ju në është për me u dhënë vota, për me shkua me votua, për me votua për parti politike shqiptare, sepse unë ende nuk kom pa ndo një i cili është të votua prej partive politike tjera për ne shqiptare. Pra, na jem shumë të qartë në këtë qështje, na i kërkojmë votat shqiptare, sepse me votat shqiptare atëherë na mund të kërkojmë në bastë votës dhe peshët të cilën do të kemi, do të kërkojmë ata që në atakon ne, që ka në atakon, shumë. Na flasim për qështje të 5%, na jemi 1%, vetëm 1% të deri diku të institucion, të punësum në institucion. Në të punësum në institucion shtetërore dhe... Po jo gjithku, në kurs në bjenë ndërmen të kemi ministrin për energetik. Sëpse shdo herë bëhet fjarë për dhe një ministri për të drejta. Kemi ministrin për pakica komtare, okej. Por pëse nuk menojmë... Dhe ajo është me shumë vite e njëti pozicion. Po, e pëse, do më thonë, nuk ka gjatë keqë. Po pëse mos me menua për shemull për Ministrin e Turizmit me kënë shqiptare? Cilë është ajo logikë mos me pa shqiptare?
Sepse nëse shikojmë bregdeti 57% i takon komunës së Ulqinit. Definitivisht, edhe kur e menon këtë çështje, atëherë parashtrohet një pyetje tjetër. Pse mos më qen ministër apo zëvendës ministër i bujqësisë shqiptare? Na thonë, jo, e kemi, domethënë keni parasysh një hapsinë që në kuzhinë që quhet nish, edhe është një tregtare aty, edhe thonë, okej, na jemi këtu, do të punsojmë 3 ose 4 veta dhe me aq kryhet çështja shqiptare. Çështja shqiptare është diçka më e thellë. Natyrisht, ajo mvaret pikë së pari prej nesh. Dhe nëse ne nuk do të dimë kërkojmë të drejtat që na takojnë, të insistojmë në drejtat që na takojnë, jo në drejta bazike, na jemi të folë për ligjin, do më thonë për Ministrinë e Pakicave, dhe na shkon ligji më për mua, një ligj shumë i dobët për hiqjen e gjuhës shqipe në paralele të cilët nuk e kanë gjuhë amtare. Ato për shembull në Tuz. Në këtë, ligji, do thotë Ministria e Arsimit, këtë nuk e lejoi që të hyjë në, si pas disa informacioneve. Do më thonë, ai ligj ka kalua në për Parlamentin Malazijas. Natyrisht, nuk kanë votuar gjithë për atë ligj, edhe dihet se kush ka votuar, por si lejohet ajo çështje? Keni parasysh në Ulqin, apo në Malësitë Madhe, e kini në zonësin i cili e ka nënën e babën shqiptar, ka vendosë baba dhe nana me qua fëmijën në gjuhën malezeze, dhe i s'ka nevoj me mësoj gjuhë shqipe fare. Këtu pra, është qeshtja, ajo që tha që në fillim, se qasja ndaj pakicave, është qeshtje civilizuose. Unë jëm të jeti sigurt që po të flitëshim për një shtet i cili është demokratik, ashtu si që lypet, kjo çështje asë nuk kishtë shkua ndërmend dikuj me bo që mja marrë të drejten e gjuhës nëmës. Apo të flasim për një çështje tjetër e cila më shumë vite përmendet flamuri i cili është një gjë dhe më... Po, paramenoni, do më thënë, shekulli 21, dhe ne duhet të kërrenohemi që kemi fituar të drejten e përndërimit të flamurit. Drejten e flamurit, sepse po na e lonë. Dhe kur nuk menojmë në drejtim që vota jonë e ka bënë këtë shtetë. Na jemë shtetë formuës këtu. Na harrojmë atë çështje. Na kur shkojmë në Podgoricë aty, na thomë kjo është shteti i malazezëve. Jo, nuk është i malazezëve, është shteti i të gjithë neve që kemë kontribua në ndërtimin e tij. Dhe me mburje është bani shteti, cili ka bani antemurale ndaj një politike të keqe që ka pas Serbia ndaj këtyne vendeve, e kështu me radhë. Pavarësisht nga kjo, unë menoj se shqiptarët duhet të ndërgjegjësohen. Dhe në këtë fazë, duhet t'i tregojmë se edhe zgjedhjet parlamentare din të jenë shumë të rëndësishme po aq sa janë lokale. Për shembull në Tuzë, shihni për shembull dallimin pas që është bën komuna e Tuzit. Kanë thënë nuk do të mund të funksionojnë komuna e Tuzit sepse nuk ka buxhet e kështu me radhë. Mirë po, ajo është duke funksionuar dhe në krahasim me na nuk mund të mbulojmë një munges 50 vjeçare të komunës dhe të kërkojmë tash për një vjet me i kryet gjitha atë detyra që 50 vjet nuk ka mund të kryet dikush. Mirë po, kjo politik që është të ndërtua aty, natyrisht duhet thonë një me ligjet pozitive të mali të zi që i është lejua një organizim territorial, kështu më radhë, Komunë e Tuzit sot për sot është një komunë respektabile. Natyrisht, aty ka nevoj shumë për të ndërtuka, mirë po tash një vjetë e qysë, apo vjetë. Për që janë faktikisht në hapat e parë dhe zhvillimi është në vazhdime cipër. Definitivisht. Por të kthehemi pak tek fushat, tek zgjedhjet parlamentare. Thatë që në bazë të votave, mund të jemi të kënaqur që të arrisim 2 deputet në këtë zgjedhje. 3 do të ishte mirë, ne i kemi pa 4-5 për para, por dihet se si janë hiqë ato. Por, ju flisni në bazë të votave të atyre të cilët votojnë shqiptarët në
subjekte shqiptare. Por nga ana tjetër, sa do të kishim votu deputet, nëse të gjithë shqiptarët do të votojnë Partinë Shqiptare. Domethënë ata do të ishte do të ishte 5% i numrit prej sa këtu janë 80 deputet apo jo? 81. 81, jo. Dhe atëherë do të kishim ndoshta edhe favorizime më të shumta, sepse duhet të dihet se aq sa ke përfaqësim në kuvend, aq ke përfaqësim edhe në institucione. Definitivisht. Ashtu siç e shpjeguat edhe ju. Dhe këtu është një fenomen jashtëzakonisht i shprehur, nuk e di, nuk është ndoshta edhe në vende tjera, që të votohet për subjekte qytetare. Do të thotë pakicët, flas tani në këtë rast shqiptare, të votojnë, do të thotë, partitë qytetare, e jo të votojnë partitë shqiptare. Do më thonë, çështja e parë është çka është qytetare. Nëse për partitë qytetare nën kupton partinë e DPS-it, atëherë na duhet më thonë por që... Ka edhe të tjera e DPS-e kështu me radhë. Kemi përfaqësues, do thotë, edhe në nivel lokal të shumë subjekteve të tjera, të cilat janë qytetare. Natyrisht. Është një konkurrencë ideologjike, e theksuame, e cila e ka gjithë një narracion të shkëlqyeshin të tyne, duke thonë se është parti qytetare, e ka të hiqë gjuhën shtipe. Atëherë, parashtrohet një pyetje, çka duam na? A është mirë na të votojmë partit qytetare? Natyrisht, çdo qytetare ka drejtën e votës të lirë, ajo është drejtë e garantuame. Mirë po, deri te kutia e votimit mund të menosh edhe sërbisht, edhe maqedonisht, edhe malazezisht. Mirë po, te kutia e votimit duhet me menua në gjuhën nënës. Edhe shqiptari, i cili i thot vetit shqiptari, i cili e ka gjakun, ashtu shqiptari, i cili dëshron ta vazhdojnë rrugtimin e gjyshrave, nipave, kështu me radhë, ai duhet të votojnë shqip. Pse u jepet partive qytetare? Është krejtësisht normal të ato kush zohan. Edhe thonë, do të fitoni vendin e punës, po që se do të votoni për ne. Na mund me folë, a janë të manipulume apo jo? Unë mënoj që po, sepse manipulimi fillon pikrisht aty, ta kushdon vendin e punës për me shku me votua. Mirë po, duhet shqiptari apo votuosi të dinë që kur shkon të kutia e votimit, kur kush nuk shes se si voton ti. Pas që të dalish prej kutis votimit, ata mund me pyet ku ja ke dhën votën edhe ti mund të me i thonë, ata dihet se kuj. Nëse thot kuj, po ty ta kom thonë. Mirë po, çështja e votës... Por ka shumë aferat të ndryshme të cilat apo spekulime të cilat tregojnë se votohet me metodet të ndryshme, me lapsa kimik të ndryshme, më shumë që ndoshtë janë edhe ato disa metodat të cilat janë në fakt të ndoshtë edhe kërcenuese. Në kushte normale, një shtet që i thot vetit demokratik nuk do të duhej që të bënd të aso manipulimesh dhe shpekulimesh, po, si do që oftë, qëka është me rëndësi për mua, me rëndësi është që populli shqiptar në Maltezi e ka shumë të qartë se sa ma te për të mendojnë për veti, e jo për tjertë që me menua për ne, ma letë do të kemë situatën. Partitë qytetare, si regull, sepse unë, para se që ka marrë dhe në kytë emision, më ka interesua gjithmonë me ledzua kushtetutën e Malit të Zi. Edhe ajo, thët, Malit Zi është shtetë qytetarëve. Mirë po, i fjali ma vonë, atër dihet rënditja se kush qytetarë janë. Malazezet, e kështu më radhë, dhe diku janë edhe shqiptarët, e kështu më radhë. Pra, nëse qytetaria, nëse qytetaria, na nuk mund me të flasim për një qytetari në një sistem i cili ka probleme e ndë të pas zgjedhura identitare. Mas shumë ti të shihni tani për këtë ligjin që ka dalë për religjone, për bashti fetare, kështu me radhë, se si funksionon kure prek aty i pa përgaditun. Këta i ka shpëtua shumë korona, sepse këto protestat e cilet kanë dalë,
në atë kohë kisha ortodokse sërbe në përmes të mjetëve të ndryshme me ndikim ruse, sërbe, kështu me radhë, u ponderua me këtë koronë. Nuk di çka do të jenë pas zgjedh, çka do të ndodhin pas zgjedhjeve kur ballafaqohemi edhe me krizën ekonomike dhe ligjin e pas zgjedhjeve. Unë e kam lexuar të ligj. Edhe gjithkush më thot jo, është krejtësisht normal me i bo. Po, krejtësisht është normal dhe natyrisht çdo shtet duhet me i rregulluar ato çështje. Mirë po, çështja e identitetit të këtij kësaj qytetarie duhet të ndërtojnë ata vetë. Unë nuk e parashoh që një shtet qytetar me qenë ortodoks. Vetëm ortodoks, fillortodoks. Jo, more, se na jemi këtu shqiptare, janë boshnjake, janë malezeze, janë kroate, e kështu më radhë. Pra, nëse mbi bazën e një qytetarie luftohet me një frym të shtetëformësisë, se këtu është problemi shtetëformësisë, autoqefalia në nënkupton kishë shtetëformuese, unë nuk dëshoj të flasë mbi atë çështje, a ka ekzistua, apo s'ka ekzistua kisha autoqefale ortodokse malazeze dhe a ka qene e pranum nga sinodi. Historikisht dihet, mund të argumentohet, mirë po, dëshira e popullit shqiptar në këtë rast dhe besoj vullneti ju në është që mos mu marrë me problemet e tyne, a do të balafashohen ata me kishën ortodokse autoqefale sërbe, apor do të kenë kishën autoqefale malazieze. Ajo është vetëm një pjesë. Unë ndoshta këtu do të citoj disa thënje të deputetit shqiptar Niman Begu, i cili shpesherë thot në kuvend, ne shqiptarët jetojmë në nënhijen e sërbeve dhe malazezeve. Si mendoni, a përputhët kjo me atë qytetarit? Pikrisht, sepse kjo qytetari, këto partijë qytetare, që në shqitën si qytetare, kur dalin, kur dalin në nësi përfaqe, atëherë merën me probleme aspak qytetare. Unë i kuptoj këto, sepse unë jam edhe profesori i diskurseve ideologike. Ku mendoni se qëndron esenca e kësaj çështje? Po, s'pikë s'parit, shtrirja koha kure kanë gjithë ligjin për bashkësi fetare, ka qenë kohë bollshme që me pas narracion nacional shtetënor për zgjedhjet të cilët janë bënë 2-3 muaj para se që të zhbanë në 30 këtu zgjedhjet. Pra, ka pas një mundësit të formimit të narracionit partia qytetare për me thonë, na jem të mirë, po ata janë të këshi. Na, natyrisht nuk du më marrë me probleme, a janë ata të mirë, a ata të këshi. Mirë, po problemet e tyne të brendshme, të më thonë, problemet të cilet janë hyjdore të tyne, na s'kem nevoj me u përzija aty. Historikisht, politikisht dhe shkencërisht, janë shumë të qarta çështjet. Ne mendoj që në këtë kohëra kemi të mjaftueshme t'i grumbullojmë këto pjesët tona dhe të merremi me problematikat tona. Dhe kur janë në pyetje zgjedhjet parlamentare, diaspora kishte dëshirë shumë të madhe për bashkimin e të gjithë shqiptarëve, qoftë në një listë. Ju, hajde mund të themi kështu që jeni edhe pjesëtari diasporës, sepse jetoni në një shtet tjetër dhe në një vend tjetër. Si e vlerësoni ju qëndrimin e tyre, sepse sot ishin kanë dalë dhe thot me një deklarat të përbashkët që të përkrajnë të dyja listat shqiptare dhe ftojnë që të votohen shqiptaret. Tentativa e tyre për t'i bashkuar dhe thot subjekte shqiptare dhe roli i tyre këtu në Maltezi? Natyrisht, na nga jashtë e shqyqojmë organizimet politike këtu jo shumë të ngjyrosur a partia kishtë, na mate e përdeshrojmë me pa komtarisht të bashkuam dhe aspak nuk duhet me u çudit shqiptarve që jetojnë jashtë, që kërkojnë të bëhat një bashkim i forcave politike për të çuar procesin për para. Dhe më thonë, për të gjithë rrugën, mos të kërkua rrugën, po me gjithë kohjen, dhe më thonë. Nga largë, kur shqyqohen organizimet politike shqiptare, është si qeshtja e lojë shahit.
nëse e shqyqon 2 vetë të luaj shahat, rëthua, pse nuk e luajti këtë pozicion? Nuk di se si kishim me reagua, ne ti ishim këtu. Por, ideja për formimin e një liste shqiptare, ajo e ka logjikën e vetë, vetëm në atë kohë nëse, dhe në atë mundësi nëse do të kishin forcë për ti të i kalua idhënimet i natet të cilat janë bashkangjitë këtu. Sepse kujtesa historike janë shumë, nuk na duhet të për shumë gjatë me këthy kryet mrapa për me pasë çka krejt kanë prenuar shqiptarë dhe klasa politike shqiptare këtu, cilat të drejta ja kanë hiqë vetit për të fituar pozicionet të ndryshme kudo që janë, edhe atëherë diaspora natyrisht nuk mund të jetë indiferente në këtë çështje. Pavarësisht gjitha këtyne, dy lista shqiptare, është noshta shumë, mirë po shqiptarët do të dinë të votojnë. Votimi dhe zgjidhjet të cilat do të bëhen, do të tregojnë se sa shqiptarët janë të ndërgjeshëm për të dalin ato zgjidhje dhe për ti mbështet ata. Interesat e dikujt për me u futën koalicion apo mos me pranua koalicionin, unë nuk jam këtu për ti spjegua. Mon vjen keq nëse ka edhe aso fërkimesh. Unë natyrisht nuk menoj as pak që ka edhe si individesh politik të cilet futën në parti politike për të marrë imunitetin në ushtë të mos me shtinë burgë, nesër pas nesër për gabimet të cilët janë bërë. Unë përbes, kërë më vjenë ndoni, nëse parkohë e shkeqë dhe nëse dvjenë gjoba të shpia, unë nuk flenjë rahat pa me pagua gjobë. Gjitha këto duhet me i pasë parasysh. Politikisht, nuk guxojmë me nazonë edhe mu bërë pengini politike qytetarie këto. Qytetare. Flasim për... Por atëherë ku humbet ideologjia, kombëtare, identitare, si dhe shqyte qojmë, ideologjia krahës ndoshta interesave që mund t'i kenë, apo egoizmit që mund t'i kërkojnë brenda politikës? Po, prekje ideologjike do të mvaret shumë prej asaj se kush... Sepse mendoj që ideologjin duhet t'a kenë pothuajsën e të njëjtën vite gjitha subjektet shqiptare. Pa, ashtu do të duhej të ishte, ashtu do të duhej të ishte, jo vetëm subjekte shqiptare, po edhe gjithë shqiptare të cilet i thonë vetit shqiptare. Sepse kemë edhe asit që janë shqiptare, zdojnë me pranua, që është a i ka drejt me një vetin edhe si zezak, edhe s'ke qka me i bon, a i ka vendosë ashtu. Mirë po, ku preket ideologjia? Preket, kësë s'ka ideologji, në fakt, në dërë këto partijë politike shqiptare. Programe partijëve politike shqiptare, kur i lidzon, nuk ka nëjë dalim të madhë me zvetit. Dalimet janë esenciale në intereset individuale të cilët dalin në nësi përfaqe pastaja. Por, kur bëhet fjalë për zgjedhje parlamentare, unë i kuptoj intereset individuale në zgjedhje lokale, sepse do me qilë një lokal, do të më ndihmojnë dikush, e kështu më radhë. Po, zgjedhjet parlamentare ku ti je ai i cili identitetin tanë e shtron me votën tanë, e petrifikon, e ngurtëson, janë e forcën, atëhere ideologjia të jo shqiptare nuk do të duhet e kishtë të bënë. Këtu gati-gati, unë shpesh i shqyqoj, do më thonë, se sa me knasit madhe është e shprehun aj tendenca për mohimin e vetë vetit. Rallë më që me paku një tendencë vetë mohuose si këtu. Po jo vetë mohuose, më jam marrë drejtën vetit, jo për mu ndryshua, për me thonë që unë jam shqiptar, po jam me parti qytetare. Qka në nënkupton ajo? Do me thonë, unë ja japë votën dikuj që ideologikisht nuk po minet drejtat të cilët më takojnë. Në një darësëm mëre, në një darësëm dheri dje nëse e ke qua flamurin kombëtar, ty të ka ardhë gjoba nga kjo parti qytetare, nga ky shtet, nga ky nocion qytetar në bitë cilën bojnë bebe, ndorën.
sepse na ka pashpëtua në vitin 1998-99, kur ka qenë lufta. Okej, na i dim gjitha ato rrjedha se si ka shpëtua kushet që shtë ka shpëtua. Por është shpërblyer kjo me vitin 2006? Me 2006, mos ishin kënë shqiptarët, fatkesisht do të kishtishim pa, fatbarsisht se shqiptarët kanë vepruar ashtu si që veprojnë. Po tash duhet me vepruar për veti, ka ardhë koha me vepruar për veti. Unë nuk mund të kuptoj, në shkollën fillore, ku e kom krye unë, ose në gjimnaz, ku e kom krye unë, me qenë dikush i cili në pëmësim në paralele shqipe, e nuk di shqipe. Do të marrë një rast shumë konkret. Jonë vendet në Sloveni, Piran, Porto Rož, Murska Sobota, nuk ke teori me u punësua, asë në administratë publike, asë në shkollë filore, asë të mesme, asë qerdhe, nëse nuk e din gjuhën e shtetit dhe gjuhën antare të pakicës komtare. Nuk ka shansë dygjuhësia. Dygjuhësia këto vetëm në letër. Unë e di në fillim, kur është marë komune e Tuzit, unë kom propozua për t'i ndihmua punëtorëve administrativ të cilët nuk e din gjuhën shqipe. Kanë hi aty, në kushtet e ndryshme, na duhet t'jem tolerant, i ka është i dikush aty. Por aty ne me u organizua kurs në gjuhën shqipe. Dhe ka pa fillo me u bëmoj. Disi tash, tash më duke që jem e lëshua pak. Jo, dy gjuhësia në nënkupton dy gjuhësi. Nuk do thot dy gjuhësia që kur hi në kafe, apo në shqitore, nuk të din gjuhën e vendasve aty ku janë. Edhe thot, më falni, po unë këmardhë, supozojmë prej Zetit. Zeta on 3 km prej Tuzit. Dhe aj nuk e shetë arsyeshme me folë shqip. Ose jonë prej dheju të zi, tashna e ka ndrua dheju në zi, nuk i thonë dheju zi, po i thonë Karabushkopole. Fushcemit nuk i thonë, fushacemit po qemo dhe skopole. Edhe na e morrim atë gjonë, krejsisht normal. E kini vendin ku kini leju, do një mileshi, i thotë, nuk thotë mileshi, po është e ma po. Edhe u duket krejsisht normale ajo që është. Pra jo, nuk është normale, duket me respektuar shtetin në cilin gjindet, por edhe shtetit duhet, ata që ka ka në nëshkrua, me t'i prenua si të tila. Unë i mora këtë gjana ma banale që mund të kemi, sepse ne nuk guxojmë më nalën këto çështje. Por unë këtu duhet të theksoj edhe një çështje tjetër, të cilën ju e potencioni shumë shpesh. E kam gjetur tek statusi juaj i Facebookut. Po. Dhe ju shkruani kështu: Prapashtesa viç në mbiemrat e shqiptarëve nga Mali i Zi, kudo që jetojnë ata, qoftë në vendlindje apo nëpër botë, është shumë e panatyrshme. Ajo bartë sin vullnetar të saj e ngarkon me barën e turpit në rrafshin kombëtar. Shkarkojeni atë barë nga ndërgjegja juaj sa më parë. Ashtu mendoj. Ashtu mendoj. Domethënë pse kjo prapashtesë viç akoma duket sikur se jemi më modern nëse e kemi atë. Na natyrisht duhet me pa edhe një rrugtim i bajtje sa ti viq, prapashtesës viq. Po e marrë një shemull shumë konkret. Para se që kom shkrua këtë status atje, një kushri i largët imi, jo të e për i largët, e kishtë mbjenin Berishiq. Dhe ma qovë kërkesën për misi. Edhe unë e shqiqova Berishiq. Unë pe marrë prej fisit temë. Edhe unë e thira djallë. Djallë, falënerë që më kje respektua dhe në rua. A ka mundësi këtë ftes me ma bënë ndryshe? Thasi, me ndrua atë formatin të atë, e kje, shqyqoj e si e konë shkru unë në bjemnin, dhe do të pranoj gjithë që qysh. Unë nga aty e mura. Natyrisht a djallim një gjovë. Unë nuk hina në të detale se a e ka ndrua në bjemnin, apor jo, po në profilin e Facebookut janë vetit atë drejt për me endrua. Që është drejt edhe që mund të bëhet vetëm me të shkrim? Absolutisht. Pa kërkesa procedurale. Pra, flasë për shqiptartë në Malzi
ajo prapashtes viç nuk ka ardh natyrshëm. Ata të cilët e kanë ushtrua administrimin publik, ata i kanë përcaktua rregullat. Për shembull, mas i 1918-shit është një vend në Grud, Priftën quhet, ju e dini shumë mirë, vjen një oficer serb dhe thot si quhet ky vend, thot Priftën. E çka do më thon Priftën, i thot pop. Edhe i thot o do këtë nuk, e prej këtij momentit ky katun do të quhet Popovici. Dhe një vjet ka është quaj Popovici. Fatbarësisht është kthyer kështu më radh. Pra, dhunshëm ka ardh, vullnetarisht dashunohesh në ta. Kjo është sindromi i Shtokholmit, kur dashunohesh në vullnuosin tëndë. A qohet ai person, unë shpesh kom pas debate lidhën me këtë çështje, unë e kuptoj integrimin, por jo asimilimin. Dallimi mes integrimit dhe asimilimit është krejtësisht i qartë. Unë kom pas studenta edhe prej Ulqinit, edhe prej malit zi, prej malësis madhe që kanë pambjem në atë viq. Unë punoj të 32 vite si profesor në universitet. Dhe unë kom thonë, në nënshkrimi im të shqiptari, i cili e ka me viq, nuk do të nënshkruaj. Ja, diplomën kurse si. Unë kom qenë dekan i fakultetit e kështu me radhë, edhe kom thonë, deri sa të ndrojsh në bjemnin, ti prej me e diplomë nuk do të marrish. Shumë rasiste më kanë thonë. Okej, mua më duket, për ju on rasiste, për mua normale. Pare me noni ju, qka kishte me kenë nga ne me kërkua prej një malazezit mja këthym bjemnin, në aj, në i, e kështu më radhë. Pare me noni, Gjukanovicit me i thonë, nuk keni me i pas ma Gjukanovic në bjemnin, po keni me i pa Gjukaj. Për amenoni, do më thënë, hajtë të shtrojmë nga... Dhe për hirë të gjithë që... Edhe për hirë të gjithë atyre që ka ka bërë që më rrëdhë. Ose për amenoni, për shemull, me i thënë dikuj, ju nuk do të kini mbjenin... Ndo është të mos licitojnë. Po, mos të licitojnë këta mbjena, mos të licitojnë këta mbjena, po pse nuk njës në prej këti momentit. Natyrisht, shqiptari kur, si a kite bërë dikuj që me asimilua, në njërë administrative. Unë kom pas një mikë shumë të dashtun i cili ka qenë bothi kështu inteligente dhe më tha Martin mos kërko prej me jetë me ndrushua tha se edhe gjyshi jeme ka pa mbjemni në ashtu. Edhe unë i besoj që je ka pas ashtu. Edhe besoj që jo është mësua në të mbjemen. Po i po natyrshëm. Por që nuk është kërkuar ndoshta edhe zënafila, se si është ardhë deri te ky? Absolutisht, po të kërkoj zënafila. Dhe tani janë të drejtat më të avancuara që mund të bëhet. Edhe këtu është domi më i madh i partive politike shqiptare që nuk funksionon, nuk spjegohet se çka identiteti është edhe çka shtetësia është. Unë mund të kam pasaportin gjerman, po unë jam shqiptar, pra unë e kam identitetin shqiptar, kurse pasaportën gjermane. Unë e kom identitetin shqiptar, por pasaportën malazezi. Nuk jam malazez. Ose, malazezi në Amerikë e ka identitetin malazez, kurse e ka shtetësinë amerikane. Këtu përzihen ato gjona dhe shtetit nuk i shkon për qieft e për shumë me prejka ty. Partitë politike shqiptare duhet të vetëdijsojnë këtë popull i cili harron në mëngjes ku qohet se qka i shkrua në letër. I shkrua në bjemni me viq. Edhe e di që i kanë me mamorë për të madhe. Edhe zbohë mas pak marak për atë qështje. Ajo është në ngarkese tur për diku që ka identitet shqiptar. A, ti mund është të jesh edhe, me një vetin edhe zezak njeje. Shumë kullë. E drejta jote, mirë po t'i thush vetit shqiptar dhe t'a mbajsh atë barë të parësyëshme, pëse pe mbanë. Ajo kushton shumë pak, ligjit t'a lejon, shtetit t'a lejon. Nuk ne kishin lejua, mos t'ishtë dasht për me i plëcua disa kushte për mu futën në bashkimin evropian. Nuk dhja dhe të futën shpejta ajo, po
Këta janë ty i krye detyrat e veta. Pra, ty ta lejon me shkrua në gjuhën tonë amtare. Emnin, mbi emnin, ty mundesh atërmu vendosë, se si dëshron, por mundesh me shtetit ta lejon. Dikur nuk ta ka lejua, kur ke shko me ndrua, të dashtë me shkrua një lutje, 2, 3, 5, edhe pas janë 6 punjës të kanë thonë, kemi shkrua dhe lutje tjetë, deri sa ta kanë hiqë prej shiefit. Pra, mbra pa shtesa viqë është jo shqiptare, është e panatyrshme dhe jo civilizuose. Paramenoni, paramenoni e ka mbjemnin ashtë bukur e ka, tingluos, te marë mbjemnin tuaj. Lika Gjokaj, si të doni. Gjokaj, paramenoni tash Gjokovic me ba. Natyrisht që ke drejt, natyrisht. Mirë po, nuk është e natyrshme dhe nuk o prapashtej shqiptar, a nëse i thot vetit shqiptar. Nëse zdo me kënë shqiptar, atër shtoja edhe një viç tjetër, edhe një, edhe tjetërin, edhe tjetërin. Do të ndale, lohëm pak tek një çështje shumë e rëndësishme, me një ngarkes shumë të madhe, mendoj për kombin, si çështë çështja e asimilimit, e theksuat pak. Si e konsideron një ju qështjën e asimilimit në të trojet shqiptare? Kemi rastin e Tivarit, kemi edhe tek Malësia ndoshtë ka një pjesë do të të që mund të dim. Ulqini ende që ndronë mirë në këtë drejtim, kemi Rozhajën dhe ndoshtë mund të flasim edhe për Plavën. Por të fokusohemi të kjo. Si e konsideroni, apo si e spjegoni ju këtë dukuri? Këtë dukuri duhet shqyqua njërë edhe historike. Keni parasysh, për shemull, ishin vite ma par struktura e popullësisë se si ka qenë. Pastaj, zia e bukës, nuk të kanë dhënë punë, edhe është dashë të emigroshe. Emigrimi, kundrejt asimilimit, përsëri është më i favorshëm, ndoshta. Mirë po. Këtu duhet të përqendrohemi në arsimim. Nëse do t'jen arsimi ashtu si ç'duhet të jetë, mundësia asimilimit do t'jen shumë me vogël. Por sot ti në këtë ligjë, këto ligje të cilët janë dhe mundësia e proporcionale e punësimit. Supozojmë, ministri i arsimit nuk e drejt me emrua drejtorin e shkollës. Nuk e drejt, ministri e ka të drejtën diskrecionit. Formon një komision dhe e përcakton drejtor shkollët, supozojmë, në gjimnazin e Tuzit, apo në shkollën fillore Tuzit, apo në Ulqin, apo në Rozhaj, e kështu me radhë. Pra, nuk ta lënë të drejtën ma elementare që është. Cile është ajo drejtë elementare? Drejta ma elementare është që administrata ku funksionon, ti emroj edhe komuna, duhet që ti emroj. Nuk kom dëgjua, për shembull, në Sloveni. Paramenoni ju në Sloveni, një qytet që quhet Maribor, me shkua dhe me caktua një kryetari i partijës drejtorin e shkollës. Nuk vjen në konsideren në qohet tonë Slovenia në kome dhe se len. Këtu të vend drejtorin e shkollës, i cili është, po e marrën tuzë, ose kudo që është, është inkompatibil me ato parime mbi cilat do të duhet të ndërtohej identiteti. Që në shpit vetë nuk fletë shtip. Edhe ty tash sepse një minister, mund të jetë ministri mirë edhe thot hajtë për vend diko tjetër, po si regull nëse nuk ka nevoj nuk të vend ministrin e mirë. Kërkesa jonë, ideja jonë është ajo që duhet të ngulim kamën këtë drejtim, është vështirë, naturisht që është vështirë. Por në fakt në vitet më heret, nuk është një kohë e largët, do shtë në një 10-vjeçar nuk e di, nuk mund të theksoj saktësisht, këto vetëm, këto ishin këto të drejta, sepse drejtorët të zgjithëshin këtu në drejtorët e shkollave, i zgjithëshin edhe për mes shkollave. Tani kemi një centralizim
për të cilën flasim shumë, kemi drejtorët e institucioneve, qoftë shtëpive të shëndetit, qoftë policive, qoftë drejtorive të ndryshme të cilat janë të gjitha të centralizuara. Fatkesia më e madhe është se ky shtet ende vetëm letra e ka çështjen e decentralizimit si fenomen, si koncept. Sepse kështu funksionon. Ndoshta ka mirë, unë mendoj që jo. Pra, nëse një pushtet i cili në ndërgjegje të vetë e ka një barë të ranë, ajo barë është se si ta asimilojmë sa ma parë dika. Me metodat buta, është ajo melting pot, që i thonë në Amerikë, me asimilua në generatën e parë. Në më thonë, shqiptarë tonë që shkojnë në Amerika tjetë, e bartin me veti refleksin e ditë shkume atje, edhe thonë, që ka thonë në komunë jo, shtu do të bojmë, sepse e ka bartë me veti atë që është atë basic instinct, do me thonë instinktin bazik. Pra, edhe këtu është një ajta që është tje. Këtu nuk guzon kërkush me ta mohua të drejten e deklarimit se qka je, si funksionon. Sepse është drejt, pakicat duhet me ishi qua pak më nërëshe, shteti mundet edhe me dasht me të bati qka, por unë nuk kom pasë rast që populli shqiptare në Maltëzi, Krasë, gjitha këtyre shkelive të cilet janë bon, nuk është angua kur në Shtrasburë. A disa ankesa në Shtrasburë ka prej pakicave në vendet tjera. Dhe këtu dhe të lidhi këtë çështjen, sepse ju keni bërë edhe studime në Institutin për Studime Etnike në Ljubljanë me temën problematika e pakicave. Dhe këtu ndoshta mund të theksoni disa çështje. Këtu shtetet të cilët tentojnë për të integrua në bashkimin evropian, mundohen shumë shpejt, shkele shko, me qitën letër gjithë qka, vetëm me uhinë që e fatyne dhe me i plëcua disa kushte. Pra, mali zi është në nshkruos i gjitha atyne konventave që ty ti mbron ata që sot ti shkel. Pse mos me u ankua për shkelje të cilët bëhet? Sepse është të drejt, është shtetë demokratik, mali zi të në tonë tjetë dhe është shtetë demokratik. Dhe nëse ty të mërë të drejten e artikulimit tonë mbi të ligjin pozitiv të ti, sepse i ka të shkruame. Kërkun nuk shkrua në malëzi që ti nuk guzon me folë shtip. Po ata realizon, ajo në vërët kresi shprejtej, por nëse nuk e realizon, në Shtrasbur e qonë padidin. Paramenoni ju, supozojmë, pedislokojmë, një pakic komptare, përshamu në Kroatet në Maldzi, me umorë drejta e tyne, supozojmë, drejta e tyne të pakicave. Nuk besojnë që kishin me reagua si që reagojmë na. Se thëmë, jo, nuk po reagojmë, sepse prapë se prapë na do të ka përcejnë kjo situatë dhe më ndryshe. Jo, na gjithë qka që Mali Zi i ka pranua, në zguzojmë me ba asimetria të, jo, jo këto janë prenua, janë nënshkrua, mbi cilat i ke vendosë komplet situatën tate, dhe ti duhet me gjitha, pra, detyra e partive politike është kjo, dhe kjo është ai efekti diasporës që dëshërën gjithmon me i pas bashkë, sepse na prej largë e shqyqojmë, gjdo gjatë që në shqyqojmë si shok kulturorë. Unë e kom përjetua si shok kulturor para disa ditësh, kur kom një gjua që nuk mësohet në shkollë fillore, asë në gjimnazë, në paralele sërbo-kroat, malazeze, nuk mësohet gjuha shqipe. Dhe ka kalion e për parlament. Ka kalion parlament edhe aty, a i ka nënën, nuk kem në malësit madhe, ardhatsak që i spodi kanë shtip me aso, po jo, nuk mësohet shtip, me ligje ka që mos me mësohet shtip në gjuhën në paralelet malazeze. Edhe ne si parti politike, shuim, edhe thomë, që ka me ba? Në parlament nuk ka votuat, sotit një manbeku, një koj ka votuat ligje. Mirë po,
ligjet kalojnë këtu në mënyrë shumë interesante. Edhe ata që shquhen për mbështetjet faktike tonën, ata abstenojnë në këso rastesh. Dhe abstenimi është i njëjtë si kundërshtim. Dhe këtu duhet me i kap në fidhjet. Pra, artikulimi partive... Por, madje që është interesante se ne kemi edhe deputet shqiptarë nga radhët e subjekteve qytetare. Rasti i fundit, konkret, tentimi që të vendoset ligji mbi Valdënosin në kuvendin e Malit të Zi pikërisht dështoi dhe nuk u votua, po deputetët shqiptarë nga radhët e subjekteve qytetare ishin të përmbajtur. Pikrisht. Do më thonë, kur përmbahesh, është barabarësi kur e kundërshton atë. Për të mirë, apo për të keqë. Dhe kjo nuk është rasti i vetëm, por e mora të fundit. E kuptoj. Pra, aty ku frigohesh, mi e qua dorën, se ka me malkua historia, atër je i përmbajtun. Apo, ku funksionën a i deli shqiptare dhe thot, bërëm për jam i përmbajtun e nuk po koritë. Sëpse kemi rastin e Flamurit, apo komunës të Tuzit, i cili para disa vitësh ishte tentativë që të vendoset dhe të formohet, por nuk u votua pikrishtën nga, do thotë, shumica e cila tani me marveshje e votoj. Po. Sëpse për jetë të dytë. Do me thënë Flamurit ka shkua me atë ligjin për religion. Mendoj që ka qenë një paket ka shkua atërë dhe këti ligjit mbi bashkitë fetare, disi ja pa me hajrin në shqiptarë, sepse e fitu me një gjatë të garantu me të cilën e kem pas. Pra, nuk në është dhona jo që eshtje. Ne kem të garantu me, sepse gjdo shtet i cili është demokratik, aj i ka shumë të qarta pozicionet e veta, nëse nuk insiston a i sta jep, paramenoni ju mos ishte insistua në komunën e Tuzit tash 50 vjetë. Kur s'ta kishin thonë? Kur? Sepse kanë thonë, nuk ke mundësi, nuk ke budget, nuk kem njerës, më thote, dollë të më mabush njoni mendin, para disa adite, thote, nësë kemi profesionist. Nuk kemi njerës me imboj institucionën, kusht ka thonë, i thonë që nuk ka. Kusht ka thonë që nuk ka. A i kje kërkua, a i kje thirë ti prej diasporet, ata djelmosha që i kanë ikë prej këtyj, se su kanë dhënë punë, a i kje ofrua aty në ndonjë mundësi. Jo, nuk va ofrojnë, por va kanë basi kompleksat qeshtje, që jo, ju nuk mundin. Për një qeshtje shumë interesante është pagesa e taksave mbi prona në komunë Tuzit. Është jesh zakonisht afirmative se si shteta, si ta po, banorët e ati i venit i paguajnë ato, sepse i nimojnë bugjetit e komunës, cilën atëherë e menagjonë në njërë të ndryshme, dhe bugjeti i komunës e Tuzit, ty u theqës sot nga partitë shqiptare, a është të dhënë rezultatet mira. Na nuk mund të presim tash që ajti t'i kryin tona detyra që në kanë mungua 50-100 vjetë. Mirë po, gradualisht ata janë bëth mirë në avantaj me që përpora. A ka mungesa? Jash zakonisht shumë ka. Mirë po, aty është duke u punua. Por që duhet të jepet shansi dhe koha. Është koha, është shansi dhe egziston një energji e pa-pamen dhe shqiptara tjetë të cilë natyrisht ka dhe si që thonë nuk i kanë arritë tonë ato, sepse në të shrojmë aty për aty me e kryet gjitha, me futë fëminën në shkollë fillore dhe pas janë i muajt në fanë. Me diplomë të fakultetit. Me diplomë të fakultetit do t'ishte mirë. Si të gjitha që i kemi për dëshirë shumë shpejt. Është një tem e gjatë, ne shqiptarët në Malë të Zi kemi shumë sfida, shumë probleme mirë, po ekziston një pakicë, apo të themi ndoshta shumicën brenda pakicës tonë, e cila shumë shpesh rrinë në nënhijen e të gjitha këtyre problemeve, por në nënhije vetëm do të thotë nga aspekti i asaj që nuk shihet mjaftueshëm, ose nuk dëgjohet zëri mjaftueshëm, por që punon mjaftueshëm. Kjo është femra në shoqërinë tonë shqiptare. Po.
Këtu njëra nga listat u kthye pikrisht sepse nuk e plotëson të 30%. Pikrisht. Si vlerësoni ju të gjitha, sepse është një zë i cili punon, i cili vepron, por që nuk dëgjohet. Na jemi të prirur prej konceptit mashkullizmit. Na harrojmë që na ka le nona. Na harrojmë që e kem gruën të shtëpia apo fëmijën të shtëpia. Mirë po, kur thot duhet të prezentohesh atër, atër ty nuk din ndërmen nonën tonë, në binë tonë, në gruën tonë, po e merë një gjini, do më thënë, harën një gjinin tjetër. Pra, ajo që mënoj që janë shumë me rëndësi në këtë moment, është se edhe përpilimi këtë në listave duhet me pas një barazi gjinore. Barazi gjinore, sepse femna në ndërshqiptarë gjithmonë, ka qenë ajo që e ka maj tri shtyllat e shtëpisë, sepse mashkulli shqiptar ka pas një pozicion krejtësisht të ndryshëm, por jo vetëm të na, edhe të tjertë. Po, është fenomen në shoqëri, global. Është një fenomen global. Fatbarësisht që kjo është bërë obligim, fatbarësisht. Edhe kur mendojmë ne që të vendosim dika si drejtor të televizionit, gjithmonë të thua, jo drejtoresh, po drejtor. Do më thonë, është ai mashkullizmi jonë i cili... Pasaj vjen edhe e njoftonë, diko që është drejtoresh e televizionit edhe, okej, atër nuk pojthëm drejtor, po pojthëm drejtor. Jo, unë kam pas rastet me dëvinë të pësjen ku është drejtori. Pikrisht. Pra, familja shqiptare si regull edhe në kanun, nuk e ka pa pozicionin e gruësh të mos trajtuam, e ka pa të mirë trajtuam, dhe kur studiohet kanuni si kanun, fjale e gruës ka pa peshe dhe në kuvend, pak me ma të madhe se që menojmë ne e sot. Nga ky aspekt, ky pozicionim, që të shtin deshte me menua për gruën shqiptare, për vajzën shqiptare, për nanën shqiptare, është ngarkes, është barë për burrin shqiptar, djalin shqiptar, birin shqiptar, me menuan motrën, nanën, gruën, e kështu me radhë. Pra, ky balans, ne jemi shoqëri e balanseve, ne nuk kemi ekvidistancë që apo një balans të caktuam, po gjithmonë matosim, anojmë nga një anë, dhe ne duhet me qenë një bardhë tjetër që e mbanë ata, me arsimim, i cili në Maldiv fatkesisht është i dobet, fatkesisht, jo të shqiptarët, është i dobet në Maldiv, është i dobet në Kosovë, është i dobet në Shqipni, në Bosne, në Sërbi, Kroacia e karuaj pak, Slovenia i karuaj pak ma mirë. Pra, me arsimim, ne do t'i arrijmë të gjitha çështjet. Sepse, na fatkesisht ke mardhë dhe në një situatë tjetër që në arsimim në gjuhë shqipe kem vetëm deri në gjimnazë, pastaj ne kanë palejua mu ba mësuosa, me ba një hiperproduktion të mësuosave, dhe ta shkon të gjithë që s'kem me patë mësuosin këtu, në Podgoricë, po kanë me quen një këshqia, nuk e di se qka dhe partit politike shqiptare, janë duke vend numrua, nuk menojnë, nuk qojnë zonin për atë qështje. Unë e kom shikua fakultetet privatet e cilet janë në Podgoricë, ose në Maltëzi, dhe kur i krahason me rajon, është gati njësoj. Mirë po, në shtetet organizume, fakultetet private janë fakultetet prestigjioze, do më thonë, kur shkon diku me studion në fakultet privat, do më thonë, ke studim individual. Po pse nuk mënohet që, si supozim me ami do tishte, si propozim me ami do tishte i tilë që në një qendër, në Ulqina, kudo që është, të formohet një fakultet privat i cili do të kishte
projekte apo programe mësimore të cilët janë që kanë mungesë. Unë nuk dija ekziston në Maltezi fakulteti i gjeodezisë, nuk e di. Por gjeodet shqiptar shumë pak kishim. Po ta jap këtë çështje nga ajo basi kom qenë edhe në komisionin për kufimin mes Malit të Zi dhe Shqipërisë dhe Kosovës. Vetë kom kërkua naturisht gjeodet shqiptar prej Malit të Zi. Ndoshta, ka qenë njëni i cili ka shku në Amerikë, pastaj ka vdekaj. Po, a kemi gjeodet shqiptar na me zonë? Nuk kemi. Nuk e di, nuk mund të saktësoj, por e di se kemi agjensi këtu në Ulqin, si pas mendimit tem kemi në... Fakultet? Ja, fakultet. Kemi persona. Jo, naturisht. Jo, fakultet, jo, se jo. Po, pëse mos me qenë një program, se nesër pas nesit ka me udasht, kanë me në udata kuadra. Se hiqja kufive, neutralizimi i kufive, ka me bëtë vetën, do të bëjnë të vetën. Unë do të bëjnë një pytje, por shkurtimisht, sepse ndoshta nuk në premtohën edhe koha, se tha që keni qenë në Komisionin për ndarjen, për demarkacionin e kufirit, do të thotë Kosovë dhe Malizi. A kush ka humbur teritori? Kosova 82 km katror. 82 km katror. 8200 hektar. A ka pa faj Malizi? Aspak. Malizi s'ka pa faj aspak. Faj kam pa shqiptarët të cilet kanë thonë po e napim demarkacionin. Në fakt është bon gabim se o përcaktua kufin ri. Kur dohet mu bon ndamja, demarkacioni duhet mu bëhet delimitimi për para, këtu s'to më bëhet delimitim as pak, këtu përcaktua kufi i ri, këtu nuk e anë marë, quhet uti posidetis, quhet pika dita e ndamjes se shpartalimit të shtetit, Kosova e ka pahup me 89-shin autonomin, atër morë uti posidetis 31.12.1988, ku kanë qenë kufit administrativ të Krahinës Autonome Socialiste të Kosovës, që i ka pa kufit e vetë, sepse në bastë aty në kufive edhe o formua. Pra, kufimi është një gjo që nëse gabon diku, gabon në kretë vijin. Është gabua me Macedoni, është shitë kufini, është shitë për 1.200.000 eura, që i ka morë njëri në gjepë, o shqipë me Maltezi, me 82 km katëror, na të shmujmë të... Unë i kom po gjithë dokumentat dhe... është bërë e njojta qështje qëka është bërë në Sarajevë me Dobrinje, kur është bërë, sepse hartat janë shumë interesante të kufijit. Nëse paraqiten hartat, hartat me mira proporcion 1.25.000, këtu është shkruan tekst 1.25.000, e horta është shkruan 1.260.000. Pra, exakt, sa është prej kulës në Savin e Vode, 5.2 km, a që ullë në proporcion me horta kështu më rrëtë. Si do që, Malizi, aty ka qenë shumë korekt në nëshë, nuk në ka në ngutë, por se në këndasht në dhëtë tukë për me fitua liberalizim të vizave. Kaqë për këtë qështje e cila më të vërtet kishtë shumë debata dhe tani që e përmendet, pashurizojmë këtë rast që të kemi drejt për drejtën nga njeriu që ka punuar atë. Tema e shqiptarve, si që e thash, është shumë e ndërlikuar, mund të flasim shumë, e mora qështje në femrë, sepse gjdo herë nëse cilën gjdo kun ku është që qëndruar, do të thotë të gjithë thojshin, i pari, i dyti, i treti, të katërtën që është femër nuk e përmendë askush, dhe kalojnë të i këpesti. Dëpse është i pesti lideri dhe një partia, po i gjashti, e kështu më ratë, por që askun e katërta në listë nuk përmendët. Nuk përmendët. Dhe kjo është vërtet për të ardhur keqë, sepse është një shoqëri e cila diskriminon brenda llojit të vet. Por tani kemi pasur dëshirë dhe të zhvillojmë edhe një bisedë edhe për rajonin, sepse thamë që zgjedhjet parlamentare ishin të përfshira edhe në rajon. Kemi shqiptarët në Kroaci, kemi shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, kemi shqiptarët në
Serbi, çdo kund ku ishin zgjedhjet parlamentare. Si vlerësoni ju të gjitha këto statusin e të gjithë këtyre shqiptarëve? Në Kroaci kemi një mandat të fituar, e cila zonja Përleske kishte vërtet një fushat jashtëzakonisht pozitive. Pastaj kemi në Maqedoni 32 mandate dhe në Luginën e Preshevës 3 mandate. Tre mandate. Do më thënë, shqiptarët e kanë fatin e madhe në Ballkan, sepse i kanë dy shtete e gjysë shqiptare. E kemi Shqipninë, e kemi Kosovën, edhe gjysën e Maqedonisë. Maqedonin, ajo pjesa Maqedonisë perëndimore, dhe nga kjo tregojmë se da nuk kemi pas kur tendenca të zgjerimit të trojeve tona. Dim t'i ruajmë ato, por me izgjanua me nuk kemë. Edhe në kohë të luftarve në vitën 2000, kur kanë qenë lufta shqiptaro-maqedone, pjesa përëndirimore e Maqedonisë ka qenë gjithmonë në kontrolën shqiptarë. Ju keni edhe një libër, nëse nuk gaboj, lidhur pikrisht me çështjet teritoriale etnike të kufive. Çka ndodh me shqiptarët në Maqedoni? Shqiptarët në Maqedoni, si rrjedhje në inercionit dhe një situatet mjaft të koklavitun ideologikisht, politikisht dhe edhe në mënyrë identitare, kanë arrit herën e parë me i pa 32 deputet në këtë koklavitje shumë të mdojë. Deri tash s'kem pa aq deputet. Qka mundet shqiptarët në Maqedoni me bo? Pas marrëveshjes e Ohrit, ata gradualisht janë duke i realizua të gjitha ato synime të cilet i kanë pas, por nëse ata do të kishin gjetë pika pak më përbashkuese, do të kishin pa shumë më lehtë me bo balansin politikë aty. Basi që VMRO dhe PNME një në nënë e ka rrezikua partinë e kryeministrit Zaev, por shqiptarët janë gjetë aty Bilal Kasemi e këtu me radhë që ja kanë dhënë 3-4 mandate. 4 mandate brenda partisë qytetare. Brenda partisë qytetare. Pra kjo, këtu nështë ta duhet me pa këtë partinë qytetare e cilat futet thellën e në indin kombëtar, duke ti marë ato për me ruaj vetin, jo me në ruaj ne. Nuk qëndrona jo qështje. Qka do të ndodhin tash në Maqedoni? Natyrisht, po partijë shqiptare nuk mund të formohet qeveria. Ideja Ali Ahmetit ka qenë që me dalë me kandidatin e vetë për kryetar qeverijet. Do të kenë ngatrime shumë të mdhaja, mirë po besoj që ato do të fillojnë të zbutën, të dvinën veti, të tkurën me paracitin e vetë vendosjes në Maqedoni. Në Maqedoni në kemë... Sëpse mendoni që vetë vendosje do të kryen edhe në Maqedoni? Po, sigurisht. Unë jam antari kryesisë vetë vendosjes dhe kemë vendosje në Maqedoni të formohet. Jo në Maldzi, në Maqedoni. Tashë në Maldzi... Shfarë të thotë kjo jo në Maldzi? Jo, me nëva që thash Maldzi. Ndështë të gjuha shkon atje ku... Po pra, ne kemi në Shqipëri, e kemi në Maqedoni, e tashë do të shohim se si do të organizohim. Pra, ideja e gogolit që kërkohet ndër shqiptare në Balkan nuk eksiston, nuk ka gogol, janë shqiptarët të cilet dëshojnë t'i artikulojnë interesat e vetë. Shpesh harrojnë në ato interesa, mirë po në Maqedoni do të realizohet ajo çështje. Çështja e shqiptarëve në Serbi, apo Luginë e Preshevës, ajo është pika më neuralgjike që eksiston ku. Dy lufta kanë plas në Luginën e Preshevës. Me 1878-shit prej Mitrovicës në Selanik, kur është formua që e vrasin Maxharpashën në Gjakovë dhe plasën Luginë Preshevës, sepse edhe lufta në vitin 2000, kur komunikimi ndërpritet, komunikimi Beogradës e Selanik ndërpritet në Luginën e Preshevës.
tendencat, edhe me bon ndryshim kufish, kanë shkuar deri në atë moment, deri në rrugën e hekurodhore, jo për kryer rrugës hekurodhore. Pra shqiptarët e kontrollojnë një territor që Serbia nuk mund ta imagjinojnë se çka kontrollojnë. Lugida e Preshevës është ndales, apo më mirë të them, është po të ishte ashtu siç duhet të jetë, është ndihmës për komunikime, ajo komunikime korridori 10, i cili të cilin Evropa e kontrollon. Pra, shqiptarët në Luginën e Preshevës kanë fituar 3 mandate me ndikimin e Shqipërisë, sepse Gencakaj në atë kohë ka shkuar në Shqipëri. Në Luginën e Preshevës dhe i ka bashkuar shqiptarët. Ka do më thëmë i bashkuar shqiptarët. Kjoj bjen që dikush duhet me ke paternalist në bity, sepse janë marrëveshjet Shqipëri-Serbi të cilet kanë rezultuar me 3 mandate. Është marrëveshja Rama-Vučić, e cila për me e zbut lista sërbska ka dëmek, kanë thënë, hajse po i bashkojmë edhe shqiptarët në Serbi. 3 mandate nuk janë kur gjo, por janë shumë nëse ato realizohen ashtu si që duhet. Por sa mund të ndikojmë në këtë, do të thotë, metode cila funksionon në Serbi? Po tishte Shqipëria, po tishte Shqipëria. Do më thënë, një Vučić i cili e ka shkua pa opozitën në zgjedhje, a i do të kenë natyrisht probleme pas aty, se ato zgjedhje nuk e di se si ose beja edhe i ka opranua, më thënë vërtetë. Në fakt, dalja ishte shumë e ullet, 48.9%. Pikrisht, dalja shumë e ullet edhe, po si do qoftë, aty në janë prenua të qeshtje. Sa mund të ndikojnë as pak, por është mirë të jenë aty. Sepse, keni parasysh atë diskrepancët madhe ku Vučić me partinë e ti, në adimë se kush ka qenë Vučić, a i cili ka kërkua që i thote do t'i vrasin 100 musliman nëse ne vrasin një ushtarë sërë. A që ka qenë minister i informimit në kohët luftës e Kosovës. Por si do qoftë, populli sërb ka vendosë ata me votua. Sa pesh do t'kenë shqiptarët aty? Do t'kenë pesh në krahasim nëse do t'din ata me i delegua në Evropë qeshtit e vita. Brenda në Serbi, me 3 vetë, nuk mund është gjau me ba. Nuk mund është kurrisen me ba. Sa pesh kanë shqiptarët në Malëzi, kanë shumë të madhe, sepse kanë ba shtetin e Malëzi, me gjithë tjertë të cilët kanë dashët me ba shtetin. Êshtë po thuaj se ajo masa kritike. Ajo masa, ajo gjuhësa në peshore, për partit politike shqiptarët duhet të menojnë, që ato dhe drejta të cilet në cungohen, ka ven, duhet shrydzuat gjitha, shterë gjitha mundësit juridike brenda sistemit të Malëzi, po kur nuk shterën, ato duhet me shkuen të rinë Shtrasburg, duhet me engrit zonin. Unë menoj që i Malazest janë shumë racional kure shohin që jenë dëvendosun. Ata nuk kanë me na shti me qenë dëvendosun na për veti. Ata janë shumë të vetëdijshëm se duen me hi në Evropë. Po, ne nuk kam mundësi me hi në Evropë. Ne jem ata që ja japin aminin. Edhe ne hi gjuhën Shqipe, edhe mos me qenë 5% të inkuadruam në politikat, në punësime. Edhe mos me qenë të pa dukshëm në jashtë kontekstit tonë. Edhe mos me prenua dy gjuhësin, edhe me mohua vetin, edhe me shtua në bjemnin tonë viqë që muhin qjevë sa ma tepër, dhe atë qështje, dhe ata nuk kanë faj as pak, na jemi ata, të cilët duhet t'i dalim zot vetit, t'u të regojmë se jem pashtë të rëndësishëm, sepse jem shtetas të këti bendit, dhe as pak nuk më duke të qudë mua, për shemën kur shqiptarë e ngref lamonin shqiptarë, sepse është pjesë e identitetit. Por mjaft irritime bënë. Po, irritime... Dhe është shumë interesantë. Është shumë irritime, sepse ata ende nuk e kanë spastrua me veti, që është, ne e kemë spastrua me. Ne nuk jemë të shko me marë flamurin e
ku e di un bëhet diçka në flamur në e marrin flamurin identifikohna në këtë shtet me vetvetin. Do thonë shkresisht normal, ata që frigohen edhe ka që frigohen. Sepse këtë popull e kanë rrah klysh, e kuptoni fjalën klysh, që janë i vogël, po kur e rrah klysh kët ne na kanë rrah klysh edhe ta shtaj çon dikush dorën ai e ul vishin. Pra, na nuk jemi në pozitat e 45-shit. Kur di kanë vrarë 4.000, 5.000 vetë në Tivare dhe s'ke guzoj me qilë gojnë. Kanë vrarë sërb edhe malazez, që s'kanë ditë shkretit, s'kanë guzoj me qilë gojnë. Kanë nodhë, po gjithush lutet për veti. Dhe në këtë situatë, të ndërgjecimit tonë në një shtetë i cili ka parimet shumë të qarta të cilet ja ka bënë Bashkimi Evropian dhe këta i kanë nënshkrua, kërkesa për në improjt ato parime, o shumë legale dhe legjitime. Kurse ato parti politike të cilet, pa kushte, shkojnë dhe nuk kërkojnë as të improjnë ato parime, ata vetën duhet me kontrollo vetën edhe duhet me vun gishtin në kokë edhe me tha, qka duhet na me ba? Na duhet me ba që populli shqiptar, votuasi shqiptare në Maldi, të votojnë listat shqiptare, jë mëso me thënë listën, atër o shumës, listat shqiptare, sepse si ata si këta janë shqiptar, dikush maj mire, dikush maj keqë, që më varet, dhe mos të binë prej e premtimeve, jo ka me të dhonë këta, s'ka me dhonë kur kush, kur gjanë, nëse ti veti nuk lufton për veti. Pra, të votohet shtipë. Sëpse këtu janë shumë aktuale punësimet me afat të shkurtër. Po, se ajo është në fakt pengë që e manë. Ta manë pengë votën, nëse ti nuk delen votë, dhe je i punësumë përkosisht, ti duhet me votua. Duhet me votua. Por kur kush nuk shkon me ta pa votën ty, ti voto, por voto shtip. Zotri Berisha, i faleminderit, unë për fundë do doja t'ju thosha një mesazh, ama ju mesazhin e keni dhënë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit Fokus në televizionin Teuta. Shpresojmë që herëve tjera t'ju kemi edhe me librat tuaj, me punime shkencore të cilat i punoni, me prezentimet të cilat vërtet janë për t'u admiruar, që kemi shqiptar të ngritur ashtu si ju që jeton dhe vepron në Sloveni. Por gjithmonë e ka zemrën këtu tek neve, tek shqiptarët në Maltëzi. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësia ime dhe ju falenderoj. Faleminderit shumë. Atëherë, miq të dashur të televizionit Teuta, ishte ky emisioni i radhës Fokus. Me neve në studio ishte profesor doktor Martin Berishaj dhe tema ishte zgjedhjet parlamentare në Maltëzi dhe në rajon. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim në emisionet tona të radhës.